për gjykatën speciale. Pse? Se mendojm që do të ishte rreth shumë gjykim me drejta do të bëhen. Kush është për zhbërjen e gjykatës? Askush. Pro gjykatën speciale. Pse? Se duhet me qenë gjykata speciale sepse para lajmërimit tjerë që kanë me na izolu komplet. Si popull, kanë me nabo si korejnë e veriut. Duhet më formu, më ditë, kush të fajtoj, kush të fajtoj. Ja me me të pengë. Po si në mujna me konë kundër, kur dim sa gabime e në bësë, sa vrasja e në bësë. Lume shëqyrë që jo formu, në erë më pastru, mësë me na meta e barë, e keshë e këti poptu, se nuk i takon këti poptu, më marë me ato sene. Për gjyko special jam. Pse kriminalet du të më të mundës të ka. Edhe pse është e patrejt ajo gjykatë. Kjo gjykatë është e patrejt, veç për neve më bëhë kundë bëzës të egziston. Po vetë kanë aprovu deputetet, do të më zbatu.